përpiqem t'i flas një lexuesi të rinë moshë që i përket përgjithsisht gjimnazit, gjimnazistit. Libri i kushtohet, thuhet që në kopertinë, i kushtohet një poeti shumë të njohur, figurë një poeti jo të zakonshëm. Gjimnazistët mund të kenë krijuar imazhin e një poeti si Naim Frashëri, po themi, që ishte ideologu i madh i lindjes kombëtare, si Migjeni, ndoshta, një poeti socialës, apo si disa poetë më të afërt në kohë. Reshpja ishte i veçantë, ishte i çuditshëm, jashtë klisheve, jashtë kornizave. Ishte ai që sot ne mund ta quajmë individualizmi postmodernist. Mbase të rinjtë po i kuptojnë që po flitet pak më ndryshe për romanin dhe për literaturën. Madje mund të dalë në një postulat që njihet kur flitet për literaturën. Nuk po diskutojmë atë shumë çfarë ndodh në roman, po çfarë ndodh një romani. Masë mund tjetë postulat i pa të gjuar nga të rritë dhe i mësot, por leta të gjuar në periodë parë dhe të athëdojnë e të shikojnë gjatë rrugës leximeve të tyre. Pra, qëfar i ndodh një romani, jo qëfar ndodh në roman të këni personaj, pjesa më madhe e këti romani mbahet mikët diskutim. Qëfar i ndodh këti romani? Si diku a i përshpejtohet, ndalon edhe përshkruan me gjatë, se si diku ka përcen, kalojnë vite, mënyrën se si hidhen ngjarjet, se si po bëhet përpjekje për të ndërtuar profilin e këtij poetit që kërkohet. Ai vendoset në situata të ndryshme që përbëjnë atë që i kujtojnë letërsinë tradicionale, po mënyrën se si ato bashkohen pjesët mund të duket pak fragmentare. Po ky fragmentaritet është veçori e postmodernizmit vetë. Ndërsa ajo që po diskutohet në roman, për romanin vetë, njihet me një term tjetër që quhet metafiksion. Është një term që studentët që thodohen në letësi, në leximet do ta hasin shumë shpejt patjetër. Dhe është pikrisht kjo gjë që po them unë. Në roman brenda po diskutohet për vetë romanin. Është një veçori e postmodernizmit, por nuk ka lindur me postmodernizmin. Ai që ka lexuar Don Kishotin e Manches, për shkak të të shikojë se tek vëllimi i dytë Don Kishoti fillon e lexon romanin që është shkruar për të. Era i njëhet Don Kishotit, sidomos kjo natyra e metafiksionit. Gjimnazistët djemë dhe vajza e dinë që po t'ju shkoj mendja të han sushi, mund të dalin nga shtëpia dhe të shkojnë tek lokali që i servir sushi. Po dikur kjo nuk mund të ndodhte në Evropë, se duhet të shkoje në Tokyo, ose duhet të veshin gjinse që fillimisht linden, po themi, në Amerikë, dhe i veshin. Duhet të them që bota e sotme është një fshat global, një fshat i madh global, dhe të rinjtë, edhe në qose nuk i din këto formulime, e din që kështu është, e njohin këtë gjendje. Në këtë gjendje lulëzon figura e individualizmit të theksuar dhe personazhi i këtij libri mbart pikrisht këtë individualizëm të theksuar, që është jashtë klisheve, jashtë rregullave dhe normave. Ata mund të çuditen në situatat e caktuara të personazhit, por duhet ta pranojnë si një gjendje postmoderne. Subjekti kërkon të ndjekë historinë e personazhit vetë dhe të kryoj profilin e ti, sepse nuk e jep në fillim. Vetë ai që rrëfen historinë, e rrëfen në këtë mënyrë, duke ndjekur jetën e personazhit për të kryuar profilin e ti dhe për të ja bërë të qartë lexuesve. Madi ka një teknikë që quhet rrëfim mbi rrëfimin. Rrëfen një personazh, po ne dëgjojmë nga goja një personazhi tjetër që është rrëfyer nga një personazh tjetër. Dhe lexuesi i ri do të mësohet me këto procedime të reja teknike të prozës. Të shpëtoj pak nga ato klishet e vjetra, nga aja të bëja, të cëja, ai realizmi një trajqëm. Modernizmi, pastaj postmodernizmi, kanë futur mënyra të reja të realizimit të një vepre letare. E theksoj këtë,
për t'i thënë në lexuesit të ri që të përgatitet edhe për të bërë një lexim tjetër. Të shpëtoj nga një klishe nga cila është mësuar në për vite apo në libra që janë serviru në shkollë. Duhet këtë parasysh që t'i përgjigjet asaj që po i serviret. A i ka drejtë edhe të mërzitet. Të thotë, oh, unë si jam mësuar me këtë dhe dua ta hell. Është një çështje ushqimi. Ai mund mos e haj sushin, një ushqim i pagatuar sipas traditës son. E mund mos e haj, po do vi dita pas një javë, dy javësh do mësohet dhe do ta haj. E njëjta gjë do i ndodh edhe me këtë letërsi. Masa stomaku nuk do ja pranoj, se do i duket diçka më ndryshe, por dal nga dal, ai do po të jetë më i përqendruar, më mendje hapur, të jetë mendje hapur gjatë kohës që po lexon. Po mos ngelet në ato klishet e vjetra që duhet jetë kështu letërsia. Letërsia nuk është kështu. Letërsia ka lëvizur, që romani ka lëvizur që në shekullin 19 kur ishte ai romani realist që ata bëjnë në shkollë, Balzaku apo Madame Bovary e Flaubertit. Ka disa parime të caktuara kur bëhet letërsia dhe ka parime të caktuara për të lexuar. Kurse postmodernizmi qëndron në një stad tjetër dhe i bashkon dhe i pranon të gjitha zbulimet që ka pas letërsia. Letërsia është çliruar dhe këtë ide do të japë edhe ky libër.